është në emisioni 360 grad dhe sot ne rikthehemi pranë jush në APC News për të ripërshkruar një temë që është, të themi, shumë e debatuar në shoqërinë shqiptare. Në të vërtetë, para 10 vjetësh apo më tepër vitesh, bandat, krimi, ishte një botë paralele, e cila dorthurej vetëm në përfushata elektorale me botën tjetër të jetës sonë, vetëm sepse duhet t'jepte kontribute, duhet kishte ndodhin vrasje gjysë politike, parapolitike, shpeshtoi dinamizmi tyre se në periudha fushatash apo kur ndroheshin qeverit, ato kishte një hapësirë, liria dhe më të madhe sepse ndroheshin detorit e policive, ndroheshin spionat që ata kishin brenda policive, pra ishte një situatë më e ambull. Me ardhin e spakut në botën e mbidheshme shqiptare, bota e nëndheshme e krimit organizuar ka disa siklete, më shumë. Por, kjo nuk do të thotë që nuk është aktive, kjo nuk do të thotë që eksporton jashtë Shqipërisë vrasës me pagesë dhe importon vrasës të huaj për qëruar e sapet me shënjestrat e ndryshme apo me objektivet e ndryshme që janë për të ekzekutuar. Ne sot do flasim për këtë lloj bote të nëndheshme, por për botën e nëndheshme të botës së nëndheshme. Pra, or, ka një psikologji kriminale, do bënë, si ka mundësi që njerëzit që vrasin, vrasja nuk i vret diçka në shpirt, pra ka një imunitet. E mendojnë pak, e mendojnë shumë, dhe e dyta, që do jetë më interesante për ju, cilat janë vrasjet të cilat mbjellin vrasjet të tjera pasardhëse. Pra, ky është edhe emisioni për sot, gjak dhe gjurmët që nuk fshihen, sepse në të vërtet, gjurmët në qëse nuk ka një vullnet për të fshirë, nuk fshihen asnjëherë. Sot për e të parë në studio, kam Aida Topalli, mirë mbrëma. Kënaqësi, mirë mbrëma. Gazetare investigative, faleminderit që erdhe në 360 grad. Rikthehet Drita Laci, mirë mbrëma Drita. Mirë mbrëma. Gjithmonë rikthehet Enita Bozheku, mirë mbrëma Enita. Për e të parë vjen Sokol, trashëgim Sokole, falë se ka që të kam shumë, kam patur shumë pranë, kërë im qënë një televizion tjetër dhe në brëma të shëgim. Falenderit. Dhe me që flasim për atë botën e nëndheshme, e cila duhet ketë ndonjëherë një rezë drita apo një ndryqim, nuk mund të mos mungon të atë një kol gjufka, mjësë erdhe në 360 grad. Do ketë edhe ndonjë surpriz tjetër, se dhe është dikush tjetër që ka kërkuar të jetë i pranishëm në këtë emision, por në bas 30 minut që të parë. Është një vrasës me pages që për e të parë do shta vjen një studio televizive për dhe një mesaj. Por në bas pesës parë. Doja të filloj me ty, Aida, me njëherë. Si mund të përim një radiografi të shpejtë transversale të shoqërisë shqiptare, e cila ka këtë ndërthurjen e krimit organizuar, po dhe të një emancipimi që ka shoqëria për ta vënë gjithmonë më në cep, për të mos e patur në tavolinë qendrore krimin organizuar. Më lejo ta përshkruaj shumë shkurt, zoti Xhej. Unë krahasoj Shqipërinë shpeshherë me Kolumbinë. Vetëm se ne jemi një vend më i vogël. Dhe pse e bëj këtë krahasim? Pikërisht për faktin se në disa qytete të Shqipërisë janë të strehuara disa banda të cilat janë të paprekura. Mund jenë prekur her pas here, ka shkuar, janë arrestuar pjesë të tyre her pas here, por asë një her të jenë asgjësuar. Dhe ata vazhdojnë dhe jetojnë në ato oazin e tyre, krejtësisht të qetë, kemi Bajrajt në Shkodër, kemi Bandën e Vlorës, kemi Qapjat në Elbasan, dhe sa bandat të tjera qoftë edhe në Tiranë, pra në zemër të Shqipërisë. Janë banda po janë familje? Mund t'i konsiderojmë familje, por të strukturuara në formën e një bande kriminale. Një loj bajraku krimi, në themi në zonat e tyre. Ndryshon pak terminologjia, se në moment që flasim për familje, flasim për një kod. Është një strukturim, sepse me që të gjojmë bjemrat një familje të mdha, pushtetshme dhe të fuqishme, të cilat për te i biznesit, bëjnë dhe atë biznesin që nuk thuat. Pra, pak të si mbas raportime. Ata kanë preferuar, zoti Xhej, që të qëndrojnë në pjesën familjare, më shumë për të qënë të sigurt nga pjesa e jashtme, sepse duke futur të huajt
në mes të bandave të tyre ka ndodhur dhe që janë tradhutuar. Dhe ka ndodhur jo rallëherë. Por kjo nuk do të thotë që ata nuk kanë mbiemra të tjerë pjesë të bandave të tyre. Për shembull, dosja Metamorfoza tregoi që pjesë e bandës së Bajrajve ishte edhe Fisi Bilali. Kështu që apo edhe mbiemra të tjerë në qytetin e Vlorës apo edhe në zonën e Elbasanit, personazhe të vrarë që mbajnë mbiemra të ndryshëm, por të etiketuar si pjesë të një bande me një mbiemër të një familje të caktuar. Qartë. Pra, në ata momentin tënë të partë të analizës tënë, në fjallë janë 3, 4, 5 bandat cilat janë non-stop në teritor, sigurisht. Kanë teritorin e tyre, bën në teritore në cilat nuk hynë askush. Nuk hynë askush. Ok. Lazi, pse janë të paprekshëm? Çfarë do thotë të jesh i paprekshëm në Shqipëri në këtë rast? Po, në ata që quhet të paprekshëm është fakti domthonë që këto banda ose ato që unë e quajta edhe më herët bajraqe të krimit në disa qytete të vendit, pa harruar këtu edhe Rrëshenin, nga ana vijnë shpesh shumë vrasje dhe vrasje të rënda, të cilat do t'i përmendim edhe këtë mbrëmje, është fakti domthonë që këto banda fillimisht kanë qenë të lidhura ngushtë edhe me politikën. Duke filluar me politikën lokale dhe pastaj me atë që quhet politika qendrore në këtë rast. Kështu që normalisht edhe politikës u është dashur shpesh që të kenë një bashkëpunim të themi të vazhdueshëm në kohë me këto banda edhe për qëllime elektorale, por dhe si zona, le të themi zona ekonomike, që janë kaq të rëndësishme. Se politika dhe ekonomia nuk mund të ndajnë, sidomos në një vend të vogël si Shqipëria, ku janë të domosdoshme. Kështu që në këtë aspekt, këto banda, deri në atë që unë mendoj që është, vjen, le themi, shpërbërja e tyre, sepse në bas vitit 2021, ose më sakt, kemi një loj zhvendosje të tyre nga Shqipëria, kryesisht në Dubai, po fillimisht në, le themi, në Belgjikë dhe në Holland, ku ato ka zhvilluar aktivitetet e tyre dhe pastaj janë strehuar në Dubai, për cilën do flasim në një moment tjetër të dhe kështu që këto banda sot pavarësisht atyre që quhet pjesa që quhet dekompozimit të tyre kanë lënë dhe segmente të brendshme në Shqipëri, të cilat vazhdojnë të jenë vatra aktive. Dhe ta bëj një pyetje, ka bërë shumë vështirë fakti që ka informacione që për vrasje të caktuara, se ajo që ndodhi në Lezë, mos gaboj, vrasje që ishin të huaj. Po, kjo është e vërtet. Po, tani, nga ana tjetër, kam ndonjë informacioni që një kontingent vrasje që njihen në listat posaçme që qarkullojnë, ndoshta edhe në dark web, nuk e di, me fjalë mund të rekrutohen dhe jashtë. Pra rekrutohen jashtë për vrasje speciale. Është e pamundur domosdoshmë që ne mos kemi një lloj importi të krimit për sa i përket asaj që quhet pjesa organizimit e strukturës. Pra, mund të themi që kjo është një internacionalizim? Patjetër, patjetër. Okay. Ne edhe për pjesën kemi globalizim të quhet gjitha sektorëve të jetës, kështu që edhe krimi është globalizuar. Ne edhe për atë që quhet snajperi, gjithmonë është shpolur, do në qëpës është, le themi, një produkt vëndas apo importi. Okay. Pra, shpesh kemi dashur, duke dashur krijojmë një profil të këtij snajperi, jemi munduar të shikojmë, do në qëpës është nga strukturat të policisë apo të ushtrisë në Shqipëri, apo ka ardhur nga jashtë, po shpesh informacionet a vinë, do në që këta janë të importuar nga jashtë. Por asë njëherë nuk është të në fakt. Po, ja dhe diçka, dhe kur vjen puna, do në që për mua krimi nuk ka komësi, sepse kur vjen puna për të importuar krimin, ne mund marrim edhe nga Serbia, siç marrim grurin. Nuk po kuptoj pyetjen nacionalizë, thjesht do të kuptoj tipologjinë, se tipologjinë, pra këtë po them. Po, uri pak tek snajperi, më qenëse. Jo, do të bëj ti rri aty po për jo pyetjes timin të njëjtën kohë. Kush janë snajperistat më të mirë në xhiron e krimit? Janë shqiptarët, janë rusët, janë azerët, janë belgët, se ai që një nga vrasi i belg. Ka në një tipologi nacionaliteti, ka në një rëndësi? Për të përgjigjur edhe pyetjes tuaj dhe logjikës që kishte filluar kolegu që në bashkëbisedim me ju. Ka një numër vrasësh në Belgjikë dhe në Spanjë, të cilat policia dyshon dhe ka informacione që janë të kryera nga vrasës me pagesë shqiptarë. Pra, grupe kriminale që janë zhvendosur nga Vlora konkretisht në Spanjë dhe që kanë larë hesapet me styre atje ku autor... Po, njëmën, kanë vrasë shqiptarë. Po, po, shqiptarë. Nuk e se kanë vrasë të huaj. Po, shqiptarë që vrasën shqiptarë, vrasën edhe të huaj, por kryesisht shqiptarë. Pra, larje hesapë është mes grupeve që
veprojnë grupeve shqiptare që veprojnë në Spanjë kryesisht në trafikun e drogës dhe vitet e fundit edhe në kultivimin e kanabisit, sipërfaqeve të mëdha me kultivim kanabisi. Për të përgjigjur pyetjes tuaj, është pak enigmatike dhe pak e vështirë për ta ndërtuar një profil apo një identikit shumë të saktë të një vrasësi. Për shembull, banda e Durrësit, e cila ka pasur disa vrasje edhe brenda për brenda vet klaneve që përbënin bandën kryesore, Lulzim Berisha me Klodian Saliun, i cili është i vrar, ka përdorur të paktën 3 vrasës me pagesë nga Kosova, shtetas të Kosovës, të ardhur në Shqipëri dhe që kanë kryer një sër krimesh për llogari të kësaj bande. Pra, brenda për brenda jemi, po kur kemi dhe portugez dhe grek pastaj. Ajo që vlen për të thënë është mënyra e veprimit të këtyre personave. Për shembull, një rast që është i dokumentuar dhe që mund ta themi për publikun është ditari i Julian Sinanajt, ujku i vetmuar një prej vrasës me pagesë. Ai shkruante në faqen e parë të ditarit ti, mos fol asgjë me askënd, sepse do vritesh. Pra, kjo ishte fjalia kryesore që lajtmotivi... Në burg Sinanaj? Julian Sinanaj është në burg, akuzohet për një numër vrasësh në Vlorë dhe në Tiranë. Pra, do të thënë me që, me që jemi dhe në këtë temë, se ne duam të kapim dhe atë anin, ka dhe një moralitet në shoqëri, se ne, edhi ka një dëshirë morboze, do thonë, të sëmurë të publikut, të klikoj lajmet që lidhen me krimin dhe dinamikën e vetë. Dhe turën gjithë televizionet bëjnë emisione të tilla, sepse duan like, duan view. Se mirë bëjnë, se biznesi tyre dhe televizioni është një lloj biznesi. Por, bas me këtë lajmin, bas me këtë gjakun, me gëzojat, me kriminali që shkon detin pa njohur, apo kriminali që arrestohet, njerëzit jetojnë këtu, më kupton? Dhe ideja është kjo. Ka, se thush, raste pendesash, sepse a ky në ditarin e Julianit thua që mos fol me asnjë, mos bëjmë, po, në burg përfundoi. Po, pra, po, nuk shpëtoi dot, pavet se nuk foli. Po, ky ka qenë, ky ka tentuar të bashkëpunoj me drejtsin dhe i është hequr statusin në proces gjyqësor. Por kemi për shembull Nureddin si Nureddin Dumani. Pse hoj statusin? Sepse filloi të ndryshonte qendrimi dhe filloi të ndryshonte sanet. Dhe pati, me sa duket, pati edhe presione nga njerëzit që implikoi. Kemi rastin e Nureddin Dumanit, për shembull, që ka dëshmuar 18 apo 20 vrasje. Rasti më i fundit në informacionet që kam është Erjon Alibej, i cili nuk e ka marrë akoma statusin e të penduarit, por që nga korriku i vitit kaluar, në vazhdim, është marrë disa herë në pyetje nga SPAKU, dhe është një person që ka dhënë disa porosi, ose më saktë kishte një libër vrasjesh në Elbasan, ky person. Një pjesë të këtyre vrasjeve i ekzekutonte Nureddin Dumani, një pjesë tjetër personat që vepronin rreth tij. Por ajo që mund të themi për këto individ është që këto janë kryesisht persona që nuk njihen shumë në shoqëri. Për shembull, Nureddin Dumani, deri ditën që u arrestua, diku 6 muaj përpara, edhe ne gazetarët kishim filluar të na përmendej emri i tij. Nuk është se ishte një aq. Urdhro? Në fakt, diku tek 2 vjet përpara se të bënte. Po, por ishte si një gojdhën emri i tij derisa në momentin që për shembull unë mbaj mend Nureddin Dumanin që kam shkruar gjatë për të që kur u vra Klevis Kaplanin, mos gaboj, në fshatin Seriali Elbasanit. Ngjarët e Elbasanit kanë shok këta sepse i thënë tradhuan shokët e tij. Pra do të thonë, kanë shok që tradhojnë apo kanë? Është vështirë ta kanë shok që tradhojnë, kanë shok që vrasin. Nuk ka. Është vështirë. Nuk ka se si të kesh shok. Po, është vështirë ta besosh që ka shok. Këtë e tratuan shumë të ti, prandaj si shpreh. E tratuan shumë të ti. Po. Jo, okay. Jo, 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 bazo, pyetja për ty, pastaj do ta bëj pyetje. Po, thoshë domun që është vështirë që ta besosh që ka shok deri në momentin që ato kanë interes. Atë që shok me thoi, po, momentin që përfundon interesi dhe këta pastaj normalisht hanë atë mishin e tyre, aty sigurisht që fillon pastaj edhe një lloj lufte tjetër brenda llojit, e cila patjetër që i vjen ndihmë edhe drejtësisë në një farë mënyrë, sepse këta fillojnë dhe hapen klasin dhe tregojnë dhe vëmat e tyre. Në rastin e Dumanit, me një që dua ta involvoj në debat. Nida, legislacioni shqiptar në lidhje me statusin e të penduarit, ka kush legislacion është marrë, se nuk është originari e onë, në qëse ke djeni, dhe a ka vëmë që të ketë kushte më të mira për të penduarit në mënyrë që të tërgoj shokët, të spionoj shokët.
legislacioni jo, në bazë 2017-s në pjesën e procedurës penale që flet për statusin e bashkëpunëtorit drejtësisë, a pjesën e lehtësimeve i ka goxha të rëndësishme deri në përjashtimin nga dënimi dhe mbrojtjen, që është një mbrojtje që zgjat për jetë. Ati personi që bashkëpunon me drejtësinë dhe familjes së tij. Dhe familje flasim rrethin e ngushtë familjar, kuptohet. Nuk është se shtrihet deri në brezin e tretë, është brezi parë, brezi dytë. Pak a shumë. Problemi është që legjislacioni vetvete është një miks, është marrë ca një nga italiani si frymëzim, por jo në tamam nga italiani, se ka dhe elemente që vijnë nga legjislacione të tjera. Kodi jon është një miks, le të themi në frymën e vet. Nga italianët, nuk është në mënyrë 100% italiane, jo nuk është 100% italiane, se italiana në këtë kanë përshtatur, e kanë përshtatur, kanë marrë elemente, por vjen edhe me këshillimin e atyre që janë pjesa e amerikanëve, të cilët i kanë dhënë frymën e tyre për sa i përket investimit dhe ku do strehohen. Kjo është një pjesë. Pjesa tjetër që lidhet me këtë strukturë është besueshmëria, sepse ne normalisht kur flasim për këto emra të botës krimit, që janë njerëz të vetmuar, ato janë uqër të vetmuar për arsye sepse nuk mund të kenë as shok dhe as besim tek askush. Ato thjesht janë ekzekutor të ftohtë material, ta quajmë kështu, sepse jetën e konsiderojnë si pa vlerë, të atyre që janë porositësit e tyre dhe veprojnë gjithmonë në hije, janë të shpejtë, askush nuk e di kur veprojnë, si veprojnë, pse veprojnë shpeshherë, se jo gjithmonë është paraja në mes. Dhe jo shumë se lera, është paraja, jo gjithmonë është paraja në mes, vrasës me pagesë. Jo, varet nga pozicioni që kanë, sepse duhet kuptosh një gjë. Pozicion. Vrasës si me pagesë ndahet, vrasës me pagesë i pastër, vrasës me pagesë i ekzekutor, vrasës me pagesë organizator dhe ekzekutor, varet në strukturën ku ai është, se mund të jetë dhe i pari. Pra, po, po flasim për vrasës jo, me pagesë me pagesë. Varet në cila është tipologjia, se Dumani në vetvete nuk ishte vetëm vrasës me pagesë. Një pjesë i kishte deleguar. Ishte një pjesë i kishte deleguar, kemi një rol, kemi një figurë, ai është bërë pastaj si një lloj supermarketi, ne flasim në struktur. Pra për të dhënë përgjigje pyetjes, struktura e bashkëpunëtorit drejtësisë në varësi të tipologjisë së bashkëpunëtorit, dhe nëse flasim për një figurë të botës krimit siç është dhe organizator dhe ekzekutor, figura e Dumanit në këtë rast, jo i Spakut, se shpeshherë njerëzit gatrohen, është figurë komplekse e cila në vetvete kërkon një status absolut të mbrojtjes së tij për bashkëpunëtor drejtësisë, se ai ofron shtetit, pra organeve hetuese një tani këto për Dumani me asnjërin nga ata në vetvete nuk kishte ndonjë konflikt, ëh, me të gjitha nuk mund të kenë timat e tij, roli mund ta tikti i tij filloi pas vrasjes shokut të tij me të tjerat. Me më von pastaj po përflasim për vrasjet e para. Gjë që më intereson të di është se ku strehohen këta të mbrojturit nga drejtësia, në Shqipëri apo jashtë Shqipërisë? Varet. Ne kemi një drejtori që është mbrojtja e dëshmitarve. Po, por në të vërtetë funksionon varet, pse varet, se nuk ka përgjigje specifike. Varet nga kush është grada, shkalla dhe rrezikshmëria e atij që bashkëpunon. Cilat janë, cilat janë? Po, për të thjeshtë, mos u bë vendosni. Ne nuk është se kemi sot një identikit bashkëpunëtori drejtësisë i cili i është dhënë statusi penduarit dhe i është Dumani, është Dumani, ky Dumani, Dumani, është Dumani, është Shqipëri apo jashtë? Është Shqipëri. Është akoma do duke ballavaçuar provat që dëshmitë që pa i thonë me provat. Ne ka ngjarje. Ke një rast për shembull i penduar i bandës Lushnjës, Petret Liçi, që është dërguar jashtë. Pikërisht. Dhe që sot nuk dihet se ku është, për shembull. E, domethënë janë shumë të tjerë nga roli i tij. Janë shumë të është një nga të penduarit e parë të drejtësisë në Shqipëri. Që ka ndodhur në Shqipëri, janë pothuajse të rralla këto raste, ëh. Jo, unë dua të di, ka raste të tilla, vetëm ta vetëm të bëhemi qartë për arsyeën e pyetjes dhe për strukturimin e pyetjes. Personazhi kyç që shkatroi një nga mafiat më të mëdha të botës, Corleonezët, ka qenë Tommaso Buscetta. Tommaso Buscetta, shteti italian, nuk kishte besim ta mbante në Itali. Dhe e strehoi në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në situatat me ato strukturat e tyre gigante, mijëra kilometra larg Palermos dhe Italis, sepse nuk kishte besim ka administrata vetë. Tani, në qofë se ne këta të penduarit e drejtësis, pas kemi besim të mbajmë në Shqipëri, kjo është një pikë në favor për besueshmërinë e organeve tona. Nuk kemi akoma një dëshmitar të tillë, më fal, nga ana juridike tash, meqense kjo është goxha teknike në pjesën procesuale. Ne akoma nuk kemi një
struktur procesi me vendim të formës prerë ku brenda po të jetë konfirmuar. Po po vjen. Në momentin ajo që po vjen, do vi me spakun, ajo po vjen. Në momentin që do vi me vendim të formës prerë nga gjykata, atëherë për këtë lloj kategorish nuk kanë për të mbajtur brenda Shqipërisë. Po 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 pas ka filluar kjo eksperiencë, por ka trashëgimin po me fjalë më të thjeshta, atë që po thotë edhe avokatja. Nureddin Dumani ka dëshmuar rreth 18 vrasje, 18 atentate. Një pjesë e këtyre ngjarjeve janë hetuar nga spaku, janë plotësuar dosjet dhe një pjesë e tyre janë duke u çuar në gjykim. Nureddin Dumani nuk mund të largohet nga Shqipëria për sa kohë që s'ka përfunduar procesi. Pse? Sepse ati është marrë një dëshmi paraprake, e cila edhe këtu do të ndërpres. Rasti Tomazo Buscetës ishte ky. Ai qëndronte në Amerikë dhe vinte vazhdimisht në Itali me aeroplan të posaçëm. Tani po flasim për një struktur shumë të shtrenjtë. Ne nuk kemi një dëshmitar. Po ne kemi vende, do të them vinte dhe takonte, do të shkonin prokuror italian, takonin Falcone, shkonte e takonte në Amerikë, por në momentin kur duhet të dëshmonte erdhi. Atëherë, dhe bëri, pra domethënë kjo nuk pengon. Rasti i Shqipërisë zhej është i tillë që janë dërguar jashtë vetëm një numër i vogël që është parë që janë, siç e tha dha avokatja, me rrezikshmëri shumë të lartë dhe janë dërguar vetëm pasi kanë mbaruar gjyqjet. Okay. Sepse nuk e ka luksin shteti shqiptar që ta çojë fillimisht po marr një shembull një shtet në Holland Cert. Dhe pastaj ta kthej prapë nëse gjykata e kërkon. Kjo u kuptua, u kuptua. Tani pyetja është kjo. Sa do kushtonte eventualisht dhe sa a ka precedent? Ai da që këta të penduarit që mbrohen nga drejtësia të jenë vrarë apo të jenë hënuar pa kuptuar sa ta vet. Pra, e para, sa është tarifa nëse unë si pjesë e prekur e grupit mafios, marrë vendimin që këtë maskarat që po më tregon sekretet e mia, duhet ai të shafe dhe nuk e dua në gjyq. Sa është tarifa që ata paguajnë për ta eliminuar? Ka precedent që zhvarë në njëri nga këta që shpanë në mbrojtje? Tarifa varet se sa vlen në thonjza lëkura e personit që duhet të eliminohet. Po për të bërë një eliminim në burg, nëse ai është i burgosur, si rasti i Nureddin Dumanit, apo që është në mbrojtje, është shumë e vështirë dhe mendoj mund të ishte një nga atentatët më të kushtueshme nëse do të bëhej një i tillë apo jo. Po vrasjet që janë bërë në burg. Po vrasjet që janë bërë në burg. Se është ndaluar edhe këto domosdoshmë që janë mbrojtje, po që janë qelluar brenda burgjeve. Po pra, janë qelluar, janë qelluar, e kuptoj. Sigurisht, sigurisht. Pasur rastet më hershme kemi pasur raste më të vonshme, flas të para 6 apo 7 viteve. Kush është rasti më pikante të vrasjeve? Më pikante është vrasja e Ilir Bardhit në vitin 1999, i cili u qelluar nga balkoni përballë burgut. Me 9 mars të vitit 2000 kanë ndodhur. 2000, okay. Përballë burgut 313, i cili vinte pas një sage vrasje që kishin ndodhur ato ditë në Tiranë dhe sigurisht që ishte një sherris apo ose le të themi midis bandës ose bandës së rrugës së Kavajës dhe që kulmoi me një vrasje në burg me sniper në këtë rast. Por që pasoi pastaj, pas disa ditësh, në vrasjen e vetë sniperit. Më fal, Ilir Bardhi vuante dënimin për vrasjen e Denis Ginos. Po. Dhe Ilir Bardhi është qelluar me sniper, Ilir Bardhi është qelluar me sniper në katin e tretë të burgut 313, në qelin e ajrimit, në ambientin e ajrimit. Pra dhe, kjo është vrasja e fundit në vitin 2000? Jo, nuk është e fundit, kjo është unë do thosha të paktën si pas një kronologjie që unë kam që jo të mos dëshmërisht është zyrtare dhe ka vend për të rishikuar, por vrasja e parë që ka ndodhur me sniper nga më publikët është e Ylli Haklajt, që është ekzekutuar në Tropoj, në afërsi të në daljet banesës së tij. Ne thonë u flasim brenda qytetit, me datën 30 dhjetor të vitit 2000. Mirë, është pa trashëgim, ne jemi u flasim brenda kyre që rasti i Ilir Bardhit është e vetme ngjarje. Jo, këto janë vrasje me sniper, nuk po flas për të penduar apo bashkëpunëtor të drejtësisë. Po, rasti i Ilir Bardhit është një i dënuar për vrasje që është vrarë nga një ish antar i bandës së vet. Por nuk ka qenë i penduar. Nuk ka qenë i penduar. Nuk ka qenë i penduar. Nuk ka qenë deri tani. Ishte gati, ishte gati. A do kemi apo skemi të penduar? Jo, nuk kemi. Jo, nuk kemi. Pra do thotë që strukturat shtetërore që kanë marrë mbrojtje, ta të penduar kanë funksionuar. Unë i mendoja më të korruptuar për vetë. Jo, aktualisht funksionon mirë. Nuk ka asnjë rast. Funksionon mirë. Funksionon mirë, pra kanë një vëmendje të vetë lloj strukture si të kanë ndërtuar. Jo, kanë një vëmendje të veçantë dhe këtu realisht kanë punuar shumë mirë duke parë
tipologjin, njohjet dhe gjithë ndërlidhjet. Se vrasja, vrasja nuk bëhet drejtorinë mbrojtjes së vetëm me sniper, jo, bëhet me shumë forma. Bëhet me shumë forma, nga mundësia. Kur kurton kuzhinierin e burgut që jep atij, bë, s'ka ndodhur, por kjo gjë shumë mirë, nuk ka ndodhur. Ka kontroll. Ka të quhet dhuna brenda qelive të burgut që në një regjim të veçantë, nuk shtrihet në gjë më deri tek vrasja, shkon kështu që ka një protokoll. Sa më pëlqen që i keni të honë shu të nëzeta, gjitha këto. Por unë do da ftoh pak temperaturën duke pytur atin atë. Të ses, ka të ta filozofë që thonë që ndo njëherë feri nuk është një bot tjetër, por feri është mbi tokë, thuhet. Dhe këta janë s'ku janë banorët e ferit vrasin, gabisin. Ja, nuk është ashtu. Jo. Pyetje filozofike e kësaj, ti... Nuk është ashtu. Nuk është ashtu. Jo, si është? Pa tjetër. Unë mendoj që çdo njeri që pendohet duhet falur. Por, edhe duhet ta vërtetosh që je i penduar në sy të Zotit edhe në sy të njerëzve. Pa tjetër, do ta vërtetosh. Pra nuk mund të vrasësh ti sot edhe nesër automatikisht ndihesh i penduar. Qa kushes duhet përmbushi që unë të kuptoj që është i penduar i vërtet dhe jo për t'ja hedhur është drejtësis. Pasaj o vare se sa i Zoti e ti të kuptosh dikë kur gënjen. Po ti si do t'a bëje, qa probe do t'i jepje? Se ty po t'pyës. Dëgjo, ti të regoj një paravoli, ishte një djalë i ri në një manastir dhe donë të t'bësh e murk. Dhe mirë po ky i pari këti manastirit nuk e se kishte me shumë qef këtë zotrin, ose këtë djalin e ri. Dhe qysh kishte këtë shkopin që kam unë, po e kishte për i druri. Po. Dhe duke e cërë në shkretë të tjirë, atje në Sina, e ngull shkopin në mes të shkretë të tjirës, dhe i thot që do të bësh murë këti? Po, i thot aj. Do vish dhe do vadisësh gjdo dit këtë shkopin e that. Mi po ishte shumë largë nga manastiri. Ujnë e merte me kova, dhe gjdo ditë shkonte dhe i hithte uj këti drurit të thatë. Dhe pas shumë vitesh, drurim biu. Dhe si u quajt a i dru? U quajt pema e bindjes. Êshtë edhe sot e kësaj ditë që flasim. Mos e thuaj më shpesh këto, sepse mund të vindë avadisin drurit këta, drurit e bashkive, ta që i kanë shumë vratë, se ka ndodhur kjo në Shqipëri. Më duke se ka ndodhur kjo që i kanë marë bashkit në... Po, i kanë marrë në patronajnë në biblioteka ose... E, i kanë marrë punën në biblioteka... Nga biblioteka ose... Dhe pas të kanë dalë që janë arrestuar i ashtetit, e? Janë arrestuar në Dubai, pasaj duke ledzuar... Unë mendoj që... Jam dakord me këtë që the pravonia është shenjë dhe pa diskutushme, po... Unë mendoj... Nuk duaj që të përdore si fasad për... Jo. Unë mendoj që ditën e sotme... Ditën e sotme që flasim, shteti është më tepër i konsoliduar. Policia e shtetit është më tepër e konsoliduar. Drejtësia është më tepër e konsoliduar. Dhe ne si qytetarë të Republikës Qipërisë duhet i besojmë drejtësisë. Pa tjetër. Pa tjetër që duhet i besojmë drejtësisë, duhet i besojmë shtetit. Qëndrojmë bashkë më mirë ke parabolia. Po, më në regullë. Të fjale e Zotit. Jo, dakord jam, do të shtjelojmë. Drejtësia duhet besuar. Do të shtjelojmë. Kemi dhe shumë raste, për fatë keqë, kur dhe klerikët janë pjesë, janë palë me kriminellët, dhe i strehojnë në përkisha dhe në përmanastire. Pra, ka shumë edhe shumë raste. Ka shumë raste të, që unë i di, një pjesë të priftërive në përmanastire që meren me kokain edhe shpërndajnë kokain, pa ju futur gjëmbë në këmbë fare. Shohim sot, shikojmë sot, për në, unë do e thërë, e tjetë sajrë. Për Shqipëri, për raste kur këto për të larë më katët, për shumë, bëjnë donacionën dhe i... Unë mendoj dhe këtë tjetër... Për Shqipërin, po fletë, apo për Shqipërin? Për Shqipërin. Unë kam... Po kjo është... Ja, ta mbarë të unë shofë që kjo falë, këto gazetarët investigativë që unë i quaj me afekcion banda investigative, se këta janë një bandë këndër banda, këta janë banditë e mje këndër banditë e qi, pa, po i habitë shumë me këta revelacion që i bërë, unë po e po. Jo, kisha dëgjuar për të tjera i gjyra në fakt që ndodhin në ambjente të tila, unë punoj shumë me të miturit dhe kam dëgjuar që unë ja bëj shpesh herë, një pyetje tjetër që unë ja bëj shpesh herë vetës është, ne vim nga një periudhë komuniste,
pra nuk një është e feja. Kisha ra, xhamia ra, teqeja ra. Përveç donacioneve që i kanë ardhur këtyre komuniteteve fetare, ku është gjetur gjitha jo para? Sepse donacione mund të bëhet deri një farë mase, deri një farë mase. Ku gjendën gjitha ato para për katedrale, për kisha, për... sepse kishat janë ndërtuar me mermer, tashti. Më përpare janë ndërtuar me dru, tashti janë mermer. Pra ku gjendën gjitha ato para? Asi gjë nga komunitetet fetare nuk bëhet transparente, absolutisht asi gjë. Po bëhet kisha e shumë Prokopit në stilin grek në liçin artificial këtu në Tiranë. Pa do, tani. A që të bëjdo më pak gjasë femijë, po jo po ku gjen ato para? Përdorin që lëndë narkotike? Po ka sa të duash, sa të duash. E përdorin, po dhe që i shesin, pra që pojnë edhe tretin. Ma dhe unë të ti të regoj edhe jashtë, po në publik jashtë. Jo, jashtë, sepse në mërë spago, pasaj në ha probleme, do të amërëme më sëndajnë fund. Unë dhe kaloj një hapsirë publicitare, por kërë vëdes, në bas pak, në studio, do vidi kush të bëj një apel, një dëshmi dhe një apel, ka një mesaj për disa quna të cilat e kanë, po themi, armën e nxehtë, shumë qef, shumë pasion. A i ka hequr dorë dhe do të thotë vetëm një mesaj ekskluziv për emisionin tonë, publicitet.